vledhë të ndërshëm, të parë e madhëronin, e qëmonin këtë nat jo vetëm që e qëmonin, po ju lëqin Allahut azze o gjelë, gjesh muaj para se ta vjen kjo nat që Allahut ja mundsoj atin ta përjetoj natën e kadrit, që që jenë pjesë mars në sevapët e natës e kadrit, gjesh muaj e radhëz, e kur vjen kjo natë, apo dhe të netët e fundit, o pastronin, o parfimosh, parfimoshin një vetën e tërë, i veshin tesha të më të qmuar, pra tesha të bajramit duhet të i vesh minota të kadrit, i veshin tesha të robët që i posedojshin më të mira, që të mirë mirësi që Allahu Azzawajel ka, pre ka premtuën, dhe ka para lajmru që do të ndodhe natën e kadri. Kje ishte Ibrahim në në që u parfimost, u pastrond dhe thonde, Allahu azze o gjela është ma meritor që ati ti zbukoromi, sesa sa ti zbukoromi kërjezër. Ndërsa, transmiton nga homejdet të vili cilim, e pat blej një robë nimi dirhem, pra e pat blej shtrajt, dhe këta nuk e vesht e vetëm dhe të netët e fundit Ramazani. Se kalon të Ramazani e paloste dhe e runte për kur të vinë natët e kadrit. A ka natë më të qmuar se natët e kadrit. Për këtë arsi e preferoha që njerju. Në natët e kadrit të vishet mirë, të parfimoset dhe mund të sishë të pastrohet. Për çka këse, në natën e kadrit kemi misafir të qmuar. Misafir të më të ndërshë, që zbresim prej që eli me mirësitë, me begatit e Allahut azze wa gjel janë me lekët. Që Allahut ka pala na imru në Koran i Kerim dhe ka thonë se zbresin me lek të fetuf të të nëzëllul me lai. Warruh, do të zbresin të fetuf e, e me lek. Sa do tjetë numri me lekve që zbresin natën e kadrit. Nuk e din numrin e ti në vetëm Allahut. Mirë po ka anë me një transmitim që thotë pejga meri Allahut se numri i tyre është më i madh se numri i guralecëve që janë si përfaqen e tokës. Dhe generali me legve që do të do të vënë do të shoqëron Ash Xhibril alayhis salam. Çe treguam në dersën e kaluar se si vinte Xhibril alayhis salam në Medinën qytetin e pejgamberit Allahu. Dhe si çajti e Abu Bekr Siddiku Omer. Kur i boni të çajin Omahani kur qajti për mungesën e Gjibrilit Alej Salam, ja pra në natët e kadrit e këna misafirin e qëmuar me lekun më të madhë më të dashur të kallau azë o gjellë, më të bukur dhe më të fuqishë që i përin me legëve në natët e kadrit aja Gjibrilit Alej Salam për këtë asie ke kujdes për kalon Gjibrilit për prantejë pra ndërsa ti enden në kantera endë në përlojnë ende në gjumë je, ndërsa Gjibrili dhe me lekat, nuk zbresi në togë vetëm, për çkak se Allahu Azze wa Gjell, në notën e kadërit, dhe atë që ashë, ma pe, ma, a, aji që ashë, me pavler, Allahu don ta aboj me vler. Don Allahu ti e të aboj me vler.